Se u ba baltë u ba, lot nam lot. Pusho ti, pusho ti. Po ça pusho ti, Ti pusho, mos thuaj ti pusho, çudira. ti, Mirë, dakord. ti pusho. Hajde, boll. Lori, për këtë thua aty nuk pretet. Nuk asnjë rast si e bën. E shkoni që po kap atë pjesë, e ndaloni. Më nuk bëhet dhe më keq, se kur Ti bëhet ishe këtu apo ku ishe? Pa i ka, ba, hu, ku ishte ajo, Ku ishe merro ti ti? me atë. Këtu ishe. Jo, më fal, ku ishe? Çfarë i përmendon asaj? Ma thuaj fjalën që i përmendon. Jo, që që sot në mëngjes, që sot në mëngjes filloi muhabeti u degjenerua nga nga një muhabet. Jo, tani, tani, ça sot në mëngjes? Ça po thua? Tani sot? më thënë Gerta, nuk e ndoqëm. Qa po asgjë më s'ke thua? thonë të keqe Gerta, përkundrazi ke thonë shumë të mirë dhe ja ke kuptu pikën e mirë, po. Kur të mbarosh, kur të mbarosh, hajde, hajde folim diçka. Në moment, në momentin që e përdor njëra nuk justifikon që do ta përdor dhe tjetra. Ça i përdora unë? E, Aldo, do na marr. Çfarë i përdora, Nuk moj, po o Lori, them- çfarë i përdora? Nuk po them ti. Çfarë i Nuk po përdora? them ti. Nuk duhet Çfarë, po çfarë, çfarë më thua, për çfarë ma kërresh mua? Nuk po ta Për çfarë, për çfarë më vërsyresh mua për këtë gjë? S'duhet përmendu fare, fare, fare në asnjë. Mo e përmend vetë, s'duhet, s'duhet, çfarë s'duhet? E përmend vetë, kush është faji im këtu? Ça do mbyll gojën unë kur thot ajo turp prindët e tu? Po, Ça do mbyll gojën unë këtu? Po deshët Jo, duhet të marrim. jo, fare. Si fare? Po ça, të thon ty turp babait edhe nënës tënde për ty? Shko, kur bën disa, kur thuhen disa fjali aq të rënda. Hajde merrni se është turp. Jo. Ça do me thënë kjo? Jo, dëgjoj mirë. Hajde ne merrni nga shtëpia e Big Mendimi, do të them Brotherit. unë- Ça do të thotë kjo? Mos bërtis se po O bërtis. Lori boll tani se ma acarove nervat dhe ti tani. Jo. Dëgjoj muhabetet dhe pastaj dil dhe Jo, fol. jo. Dakor, dëgjoj muhabetet të gjitha. Jo, tani tani ju dëgjoj mua pak dhe pastaj fol.